artit e kemi një ekspozitë tash apo jo? Po, po shkojmë një te ide ai do të na tregoj më shumë detaje për ekspozitën e kohë të artistin aty edhe na tregoj për këtë që përmban ekspozita, ato si më thon pikturat ose materialet që i ka ekspozita. Edi mirë mëngjesi. Mirë mëngjes për ju në studio, mirë mëngjes për gjithë shikuesit tonë. Ju përshëndesim shumë këtu nga kafja më simpatike, për që kështë të mështin, Kult Plusi këtu në Lagjën Ulpiana. Ne jemi bashk me Mirie Sadikun, e cila është artiste dhe që ka hapë ekspozitën e saj këtë premte që ka lej. Edhe gjitha këto vepra që po ishini janë të Miries, e cila më duket që dy vite kështu ka bo që me realizu krejt këtë prej. Mirëmëngjes. Mirëmëngjesi, mirëmëngjesi, faleminderit për juve. Faleminderit ty, Mirie, thash që dy vite po mendoj duke punu në këto vepra, tregon më shumë për punën, vështirësitë dhe gjitha që ke mujt me i kalu këto dy vjet. Është kjo ekspozita ime 10 personale. Unë kohëve të fundit jam prezentue zakonisht në vendet jashtë Kosovës. E kisha mundësin, kisha familjarët atje dhe prezentoja atje, më lehtë. Kësaj here u përgatita dy vitet e fundit, viti 2020, viti 2021, dhe u prezentova kësaj here me 13 punime, kryesisht teknika është akryl në pëlhur. Kohtë, se cila ka marë kohtë ndryshme për me i realizu, kësaj radhe shkova në dy botat ndryshme, duke fillu në realizëm dhe duke përfundu në abstrakcionizëm, kështu që bëra një kombinim për me qenë më kapshme dhe për syrin e vërkusit. Okej, mirë, po visari kameramanin po i fokuson disa nga punimet, me qëfar teknika ke punu në këto shambull që shikusit po kanë mundësime? Kryesisht, për shembull, kjo tema vjeshta është e punu me akryl në pëlhur, po ka edhe teknikë të kombinuar, kryesisht gur, copat e tekstilit, për me dalë pak në plan të parë dhe për me uvrit stina e vjeshtës pak më e fortë. Më e fortë. Më e fortë. Mirë, edhe në këtë pjesën këtu, do të vazhdojmë bashkë, edhe këtu shumë interesante. Edhe këtu është përdor forma e kolazhit, do më thonë kemi shku me, kom shku me pjesë të ndryshme të materialeve, për me fitu pamjen se si duket qyteti im, apo Prishtina. Kom shku në formën se si duket sljarti, edhe komparatit në formën abstrakte, apo në botën time që është unë prezentohem. Edhe duket kështu me shumë gjyra. Edhe është koloriti kogja i theksum, po unë këtu qëndroj. Ma mërë mendja që unë këtu qëndroj dhe këtu ndihem shumë mirë në këtë formë. Mirë, po e shojmë me të vërtej shumë bukra për gëzime për këtë ekspozit. Tërkom, si është pritja, po mëndej të premten, si është... Për premten ishte hapja solene, ishte shumë mirë, është realizu... Cilat ishën komentet, po mëndej? Komentet, shumica njerëzve kam mendu që unë kam studiu jashtë Kosovës, ose jetoj jashtë Kosovës, ajo nuk që ndronë, unë kam studiu në Prishtinë, të profesor Tahir Emra, vitin 2002 kam diplomu, si dhe masterin, e kam përfundu vitin 2012, kështu që unë këtu, do me thonë unë këtu që ndroj, këtu kryoj, këtu jam punimet brenda Kosovës, po duke si kur me qenë se janë realizu jashtë Kosovës, a në fakt unë këtu veproj. Nga këj, po më dhe qenë ka vit jubilar kështu, e një ekspozites, qatë 10... Ekspozita 10 personale, po do ashta let jetë në Prishtinë, mos tjetë diku njashtë Kosovës, kështu që edhe ashtu pandemija në ndaloj ultimin jashtë, shumë gjana tjera, kështu që vendosa këto me realisu. Êshtë vazhdimësie atyre nëndë ekspozitave tjera ke punu të ndryshme, apo jo? Kjo është edhe vazhdimësie tyre, kam punu punimet ndryshme, ekspozitat kryesisht kanë qenë në Gjermani, në Zvicër, Suedi, vitet e fundit, kështu që kjo është vazhdimësie tyre, po kur jemi pandemi, je non-stop para ateljes, je gjithmonë në presion, kështu që pa tjetër me punu. Pa tjetër me punu diçka të re. Mirë, është fundi vitit, është ekspozita e fundi për këtë vit, qëka ki plan gjatë vitit tashëm? Të vazhdosh me ndë një ekspozit të re, fillim vitit? Shpresoj, vitit tashëm, qëllimi, përgjithsi artisat, por edhe imi është që
të pregatite me piktura të reja. Gjithmonë të ketë diçka të re, mos të kalojmë gjithmonë me të njëjtën të ekspozuar, të kalojmë atë monotone, kështu që shpresoj që do të jetë një prezantim Edhe më i fort, edhe më i mirë. Mirë shumë, mirë, ne do të vim përsëri. Ishte kënaqësi që të bashkëbisedojmë, e kishim kështu, po patëm rasti ne edhe gjithë publiku ta shohim punën tënde, po sa do të jetë e hapur? Këtu të paktën do të ndroj e hapur 2 javë. Okej. Do të jetë e hapur 2 javë, kështu që do të kenë shikuesi do të kenë rast të shohin punimet. Edhe po i ftojmë bashkë. Gjithashtu. Patjetër, faleminderit shumë. Shumë faleminderit. Të ndëruar shikues, ne ishim bashkë me Mirin, ku mujtë me pa pak a shumë disa nga veprat e saj, pra ju gjithë që dëshërëni edhe të vini të shini nga afër këto piktura, shumë bukra, mund të vini në kafeterin Kul Plus këtu, që është bë një, po e them kështu, për krahas vendeve tjera që promovojnë art edhe Kul Plusi gjithmonë po sjell artista të rije dhe artista po edhe me përvojë që munden me i shfaq veprat e tyre këtu. Ne i urojmë një javë të mirë edhe një javë të këndshme, tashmë ju lëmë me lajmet e orës 9. Faleminderit shumë. Faleminderit. Faleminderit shumë. Po shkojmë një herë pra atje, kemi edicionin orës 9 e ndjekim tani.